situata është në emergjenca civile për shkak të infeksionit me Covid. Kjo qeveri dhe qeveria jonë fatkeqësisht shumë vonë ka konstatu edhe ligjëresht një situatë të tillë, sepse Këshilli për Siguri Kombëtare u grumbullu para dy netësh edhe e konfirmoi një gjendje të emergjencave të lartë të problemeve me Covid në Kosovë, cila lidhet me numrin e vdekshmërisë së shtetarëve dhe me numrin e infeksioneve si fakt i dytë. Dhe tash mekanizmi shtetënor sipas ligjit është aktivizuar për të përballë me situatën e vjetër, rrethona të reja, sepse është ditë tash sa kohë që prej 26 shkurtit vitit kaluar Kosova ka pas aktivizuar mekanizmin pandemik dhe me vonë mekanizma shtetënor për të përballë. LDK-ja hyn me opcione natyrisht në këtë zgjedhje. Nëse kategorizojmë komunat sipas fakteve që ju paralajmërua, ne mund të themi që po hyjmë me një besim të madh, sepse në 2017 kemi dalë partia e parë me komuna dhe partia e parë me ulse. Po prapave janë edhe kandidatët për kryetorët të komunave, do të kalojmë për disa për këtyn e profileve veç vazhdim. Edhe zgjedhjet për asamblezh dhe politike që çuat edhe për kryetorët e komunës, në të gjithë 2017 ka dalë si partia e parë për kundër rezultatit keq zgjedhjeve parlamentare të qershorit 2017. Për 3 muaj kemi arritur të rikuperojmë dhe mandej me pas në rezultat zgjedhor. Këto zgjedhje hymi prapë me një handicap politik, zgjedhjeve të 14 shkurtit, kër LDK-ja nuk ka dalë mirë me zgjedhje, apo historikisht e ka rezultatin më të dobët përfaqësimit politik në nivel të kuvendit republikës. Për pasoj, ne kemi organizu zgjedhjet të jashtëzakonshëm për kryetar, kemi leadership 3 politik në udheqet LDK-s, kemi rol të ri opozitar të konfirmu në kuvend republikës me numrin e deputetve që e kemi dhe natyresht po bomi gati opcionalisht me dalë. Tash komuna që LDK është fituse minus Podujeva, cila në zhjithet e zakonshme nuk doli mirë me rezultat karshive të vendosjes. Në komunat ku LDK është partije dytë dhe ka qenë opozit gjatëre 4 viteve, ne besojmë shumë që do të arrijmë me qenë konkurent për të fitu zgjedhjet për kryetarët e komunave dhe zgjedhjet politike për kuvendet komunale. Dhe në grupin e tretë le të themi komunave që historikisht është bërë kronike humbja, apo ju ka bërë humbja adet, do të jetë shumë e vështirë me pa një rikthim të fuqishëm, po besoj kandidatura do të arrijnë me zhu elektoratin, do të arrijnë me rikuperu spaku rolin e LDK-s dhe me këthy besimin e votuzës sepse fundja politika o besim. Njerës besojnë në një garë lokale caktu.